Sleep. Darren Bazo, I did. Welcome. Good to see you. Sir. General Dusko. General Dusko. All right. Capabilities that we've worked very hard over for the last several months. The gray SUV setting is another patrol outpost. Të nderuar pjesëmarrën në stërvitjen e xhesit 2015. Duke ju shprehur falënderimin për praninë tuaj në këtë ceremoni, ju ftoj të ndajmë së bashku këtë moment mjaft të rëndësishëm për gjithë ne. Zëvendës Ministër Koçi, General Major Bazo, General Major Dushku, Zoti Ibrahimaj, Colonel Hoxha, Kapiten Davis, anëtar të Rënejas, Forcët Speciale Shqiptare dhe grupi i 19 i forcëve speciale amerikane. Jemi të kënaqur që ky mundi të ishte një shkëmbim prej të cilit përfituan forcët speciale të SBA-s si dhe RNEA
dhe forcët speciale shqiptare. Për herë të parë, stërvitje së përbashkët mes efektivëve të batalionit forcave speciale dhe të grupit të 19 të forcave speciale amerikane, ju bashkua dhe komisariati special RENEA, duke ngritur në një nivel edhe më të lartë bashkëpunimin ndër institucional brenda vendit dhe bashkëpunimin me alatët tanë nga shtetet bashkuara të Amerikës. Si ushtarak dhe civil në forcat armatosura, ne dimi çmimin e shtrenjtë që lufta për paqen kërkon prej njerëzve me uniform dhe jo vetëm prej tyre. Pavarësisht se flasim gjuhë të ndryshme, ne kuptojmë shumë mirë gjuhën e përbashkët që lind nga bashkimi i mendjeve dhe vullneteve tona për stërvitje dhe aksione të përbashkëta. Ne flasim gjuhën e njëjtë aspiratave tona dhe vendosmërisë për ruajtjen e paqes, garantimin e sigurisë, mbrojtjen e suverenitetit ton dhe të aleancës euroatlantike ku aderojmë. Në emër të Ministrisë së Mbrojtjes dhe Forcave të Armatosura të Republikës së Shqipërisë, dua të falenderoj partnerët amerikan për rritjen e aftësive operacionale ndërveprueses të batalionit forcave speciale dhe komisariatit special RENEA në kryerjen e operacioneve të përbashkëta brenda dhe jashtë vendit. Ushtarak dhe amerikan, ju drejtoj falënderimet e mia më të ngrohta të sinqerta. Forcave shqiptare të sigurisë u them të vazhdojnë punën e tyre të shkëlqyer dhe i siguroj se sakrificat e tyre nuk shkojnë kurrë dëm, por i shërbejnë atë dheut dhe kombit.